Zylfije Haklaj, Sali Berisha dërgoi dokumente në Suedi e akuzonte Ramush Haradinajn si krimin e lufte. Sali Berisha tralltoi dhe trathon çdo ditë çështjen kombëtare dhe hiqet si shpëtimtar I vendit. Në vitin 2008 dërgoi në Suedi dokumente që Haklajt kanë lidhje me Ramush Haradinaj që është kriminal I luftës. Ja si e tregon këtë ngjarje Zylfije Haklaj, motra e Haklajve e Haklajve, hetuesi më vendosi një letër me emrin Ramush Haradinaj e më tha: "E njeti?" U thash: "Nuk e njoh." Si nuk e nje, tha, kush të solli këtu, kush të mbajti në Kosovë, po vullai jot fatmiri. Kishit të dhëna që ka pasur njohje, I thash që se kam takuar kurrë atë, tha, po atëherë kush të mbajti në Kosovë, I thash, më mbajtën ata që mbajta në kohë lufte. Do na tregosh kush të solli, u thash, nuk ju tregoj dot sepse I vret Sali Berisha me njerëzit e ti. Tregon Zylfije Haklaj, motra e Haklajve. Vajza e Haklajve thotë se këto informacione u ishin servirur suedezve nga pala shqiptare. Sali Berisha e akuzonte Ramush Haradinaj si kriminal lufte dhe mua më akuzonte si njeri që kisha bashkëpunuar me kriminalët e luftës. Tregon Zylfije Haklaj, motra e Haklajve. Një detaj që kurrë nuk u zhvën në dukje I shpëtoi nga ekstradimi Zylfijen dhe vëllain e saj Hamdiun.